Pra llogaritë një vit, asnjë, 0. Pra ty të çohet Taulant Balla, të fyen çdo seancë, ai ka marrë përsipër rolin që në fillim e bëri me zell Zegjineja, edhe bën provokim që ta kuptosh. E bënte në fillim Zegjineja, por tash e ka marrë Taulanti këtë rol. Kërcënon, intimidon, provokon deputet të opozitës, pasi do çdo seancë që të prishet. Nuk është puna që nuk e dëgjuar. Nuk është çështja çfarë nuk dëgjon. Provokimet janë të tilla që ata të agravojnë situatën, të nxjerrin jashtë kontrollit, që të prishet seanca dhe ai thotë jemi detyruar për shkak të sjelljes së PD-s që ne të kalojmë votim. Tani qytetarët shpeshherë ore mund të ketë kakofoni edhe në media etj dhe pyesin, ore ku ti shërben ky skenar? Po është fare thjeshtë, ne shkojmë të përgatitur me fjalime, shkojmë përgatitur sinqerisht të vjen keq sepse ke deputet një pjesë e madhe punojnë pas orëve të mesnatës të një natë para, punojnë edhe në mëngjes vinë në sedi, apo nëpër zyrat e tyre, përgatiten, vinë me fjalimet bëra gati, me dokumenta, me statistika, me të dhëna, për t'i bërë ditur qytetarëve problematikat kryesore që ne kemi sot, qoftë edhe çmimin e ushqimeve, zarzavate, shporta ushqimore, fruta perimeve, problemet themelore që ka sot një familje shqiptare, shpopullimin etj, dhe asgjë nuk ndodh, dhe nuk kemi mundësi të flasim për problemet që kanë qytetarët. Pse? Sepse të çohet Taulanti, të inskenon një incident, e fut në konflikt çdo seancë parlamentare, menjëherë ka vënë aty, e ka komanduar Niko Peleshin, kryetar Kuvendi, i jep urdhër Nikos dhe seanca